Policia e shtetit ka hartuar planin e masave për ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike gjatë fushatës elektorale, por dhe gjatë ditëve të zgjedhjeve më 25 qershor. Për këtë qëllim prej muajsh janë trajnuar mbi 7000 efektiv të policisë, të cilët do të angazhohen në mbarvajtjen e procesit në bazë të ligjit për policinë. Nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, janë realizuar takime me personelin policor të strukturave vendore, duke u bërë të qartë dhe të hequr vëmendjen që punonjësit e policisë të kryen e detyra dhe përgjithësit në mënyrë të barabartë dhe pa ançmëri politike, pa diskriminim dhe vetëm në bazë e përzbatim të ligjit, duke respektuar lirit dhe të drejtat themelore e kushtetuese të njeriut. Lidhur me fazën e dytë, atë të fushatës zgjedhore, e cila ligjërisht ka filluar me datën 26/5/2017, janë marrë masa për garantimin e rendit dhe sigurisë publike, para, gjatë dhe pas zhvillimit të aktiviteteve zgjedhore të subjekteve politike, për të garantuar ushtrimin e të drejtave nga subjektet politik dhe pjesëmarrësit në këto aktivitete. Policia u bën thirrje qytetarëve që për çdo parregullsi të kontaktojnë me organet ligjzbatuese. Nga ana tjetër, policia ka vendosur kontakte edhe me policinë bashkiake, kjo kryesisht për rastet e heqjes së posterave elektorale në zonat ku nuk lejohet afishimi i tyre. Po ashtu masat janë marrë dhe për zgjedhjet për bashkinë e Kallajit që do të zhvillohen në të njëjtën ditë, ndërkohë që policia e shtetit i bën thirrje të ndërcohet çdo qëndrim apo sjellje jo korrekte nga punonjësit e policisë.